mirë në qoftë se dikush nuk më suporton. Unë e di se kjo pjesë nuk është Nuk kem mirë. se me na shajt ne, se ne nuk jena të shajt, vlla. Unë e di se kjo pjesë nuk është mirë që ne jemi të bo të u sha, të sha familje, të sha. Është me të vërtetë shumë rëndë. Se s'ka Tjerë, vetëm një herë nga rob të vllaj, vetëm një herë me Ama. çajt. E ke vesdi. Po nuk, mund është me më shajt, se ti nëse më shan mu, atëherë ja ke bo vorin vetës, se unë. A ke vesdi me çajt vetëm një herë o zemra, pa të keq, me rob shtëpi. Pse do të shash? Për çfarë arsye do të shash? Po me çajt një herë vetëm sa me nxjerr dufin o bro. A do me çajt vetëm një herë, për respekt edhe të më fal. Po, a bën unë të më fal atëherë? Po ti vetëm shajt e mu, se unë nuk të shajt aty. Po të i bën gjeste pa lidhje të krejt lojat, unë ta kom dalë zonin se e di se jetu shajt. O bablok, kur s'kam shajt nga familja, rë? Po si nuk më ke shajt gjithmonë. Shaj vetëm një herë tani se më ke shajt, me shajt vetëm një herë dhe ti jena jeke jeke, vlla, se më ke ranë qafë. Si pe, po si nuk kam ranë qaftë ai. Po më ke ranë qafë, o bablok, pa të ra kur në qafë. Po okej, që atëherë unë ta shifra familjen, hajde ta i shoh. E ne jemi një me një. Ja, nuk të shaj, okej, ik Po fitova. atëherë okej, më fal se pa dashje ke. Ja, ik.